Banorët e 5 fshatrave në Skuraj të Kurbinit mund të lëvizin lirisht për të lidhur me qendrën e Milotit, pasi ura e shembur mbi një vit më parë që i kushtoi jetën një të riu është rindërtuar. Ministria e Mbrojtjes dhe Fondi Shqiptar i Zhvillimit akorduan 9 milion lekë të reja për të shmangur rrezikun që u kanosi banorëve, teksa tentonin të kalonin rrjedhën e fortë të prrojit. Përfundimin e ndërtimit të urës e ka inspektuar vetë Ministria e Mbrojtjes Mimi Kodele. Për të ribër një urë e cila për fat keq para disa muajsh u shëmp dhe pamundsoi lëvizjen e më shumë se 5-6 fshatrave, me ndihmën e Fondit Shqiptar të Zhvillimit dhe me përfundimin e punimeve nga Ministria e Mbrojtjes, sot kemi mundësi që këto fshatra kanë mundësi të mund të lidhen, të fëmijët të shkojnë në shkollë, të smurët të shkojnë në spital dhe të vazhdojë jeta normale e tyre. Duke referuar zhvillimin të kësaj zone, Ministria e Mbrojtjes ka bërë të ditur se do angazhohet maksimalisht që të influencojë tek Fondi Shqiptar i Zhvillimit dhe Ministria e Transporteve për asfaltimin e rrugës që lidh disa fshatra me qendrën e Milotit.